ata ambasadë dorit amerikan në Prishtinë me rastin e 25-vjetorit të NDI-t ku morën pjesë edhe qeveria, presidenca të tjerë, teksoi qartë edhe një herë mbështetjen e palëkundër të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj qeverisë së Kosovës, ndaj institucioneve tona dhe gjitha institucionet tona që veprojnë në veri të vendit, i quajti si legjitime. Dhe edhe njerë garantoj se nuk do të mungoj në mbështetje amerikane. Ju po flisni për një qëndrim të fundit Hovenier në Prishtinë, megjithatë ka qenë edhe ambasadori gjermani i cili ka pasur disa indikacione paralajmëruese në adresë të qeverisë së Kosovës, sidomos nëse flasim për CEFTA-n dhe procesi i Berlinit ku ju ka apeluar që nëse nuk do të jeni kontributor aktiv kësaj radhe, procesi i Berlinit ku në fakt të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, të cilat janë aspirante, do duhet ta tashoshin, mund të vazhdojë edhe pa Kosovën dhe në këtë rast sanksionet do të rëndonin edhe më shumë. Dhe ky është një ton tjetër paralajmërues në adresë Kosovës. Po para se të shkonim aty dhe të diskutonim edhe me panelin 7 pikat e Aleksandër Vučić, dua t'ju pyes edhe për raundin tjetër të dështuar të dialogut. Ishte një tratativë për rikthim dita e djeshme në Bruksel, Petar Petković dhe Besnik Bislimi me Lajçak. Më thoni, pse nuk ishte transparencë për atë çfarë është kërkuar në tryezën e dialogut, ndonse një takim trepalësh nuk arritur të realizohet dhe në fakt edhe Bashkimi Evropian ndërmjetësues i saj ishte i dëshpëruar nga kjo tratativë, dëshpëruar në orët maratonike të bisedave të djeshme. Besnik Bislimi kishte një deklaratë ku ndër të tjera pretendonte se përveç temave të cilat ishin paralajmëruar se mund të diskutoheshin me palën serbe, kishte kërkesa të tjera shtesë. Cila ishte tema specifike e cila u kërkua të imponohej nga pala përfaqësuese e Beogradit, e cila nuk u pranua të ishte në këtë tryezë trepalshe dhe kësaj Kosova utorosh? Gjithsesi akuzoi Petar Petković. Çfarë ju kanë kërkuar? Sepse po ju kujtoj zoti Abrashi, keni pasur një akuzë orët e fundit edhe nga presidenti i Kosovës, zonja Osmani, që ju kujtoi se nëse dialogoni me Serbinë për urën e Ibrit, duke aluduar që mund të ishte diçka e tillë në tryezën e Brukselit, do të ishte cënim i sovranitetit të Kosovës. A ka ndodhur diçka e tillë dje në Bruksel? Jo, sigurisht nuk ka ndodhur diçka e tillë. Po të kishte vullnet dhe nga dishmëri për të diskutuar për këto gjëra që kanë të bëjnë me çështjet e brendshme të Kosovës, do të kishim krejt tjetër situatë në Kosovë. Njerë por i theksoj që qeveria e Kosovës, kryeministri Kurti, në asnjë rrethon nuk do të diskutoj çështje të cilat e cenojnë integritetin dhe sovranitetin e vendit. Prandaj, ndoshta ne nuk mund të flasim tani për da, konkretisht për gjërat të cilat janë thënë, janë diskutuar aty. Mirë po, zoti Bislimi, si zëvendës kryeministri i Kosovës, aty ndodhet në cilësinë e përcjellësit të qëndrimeve dhe mesazheve që i ka qeveria jonë. Prandaj, pa ka rëndësi se çka thon pala sërbe, ne jemi aty për t'i paraqitur qëndrimet tona, dhe po u plotësuan ato kushte të cilën u krijuan si rezultat i rrethanave pas 24 shtatorit. Ne jemi të gatshëm të ulëm e të diskutojmë e të plasim pasaj për gjërët tja. Studia Braqi po e konsideroj të hapur debatin në studio dhe rikthejmë pas pak të ju, natyrisht që keni të drejtën e fjalës në çdo moment, ne do t'u akalojmë me qenë se jeni komunikim virtual. Ambasador Nesho, më thoni, besoj se jeni të reguar si gjithmonë shumë vigjilent dhe i vëmendshëm për ato çfarë Vučić paralajmëroi dhe në fakt i bëri fakt të kryer. 7 kërkesa që sot rëndojnë si përgjegjësi për Kosovën, por janë edhe publike para faktorit ndërkombëtar. A ju trëmb fakti që ka një lloj harmonizimi i dashme me Bashkimin Evropian kësaj radhe? Pyetja është shumë e goditur dhe në fakt ka një harmonizim të interesave. Dua të them më tepër një lëshim që Perëndimi po i bën Vučićit nga ajo tentativa për ta marrë domosdoshmërisht nga pjesa perëndimore, mos ta lënë një satelit të Rusisë. Dhe këtu fillon të gjitha gjithë kjo çfaqje e madhe, dua të them, e nacionalistit Vučić, i cili paraqet ato 7 pika që me drejt deputeti i shpegoi mirë. Janë aksionet e tij që qeveria e Kosovës i ka respektuar, çfarë kanë qenë pjesë të marrëveshjeve, zgjedhjet e lira, ai ka mohuar, ai dy herë ju ka bërë thirrje që forcave policore, gjyqtarëve të tjerë, mbi dhe reagimin qytetar të sërbëve, qytetar të Kosovës, ka qenë i tillë që është Beogradi në shumë momente po e tensionon politikën e qytetarëve që përkrahen në Kosovë. Mendimi im është që Vučići është brenda një loje i cila kërkon të blej kohë. Nuk miqet nga ideja që ky do të vazhdojë projektin e tij.